E sot janë bërë 20 vjet nga vrasja e politikanit Fehmi Agani. Kryeministri I Kosovës Ramush Haradinaj me këtë rast ka thënë se ai me mendim të guximshëm dhe veprimtari adetare I dha qartësi vizionit tonë për shtet sovran. Në 20 vjetorin e vrasjes kujtojmë njeriun I cili me dijen e thellë dhe urtësinë që shquante u shndrua në promotor të unitetit dhe bashkërendimit të përpjekjeve për liri. Lavdi jetës dhe veprës së veprimtarit dhe akademikut Fehmi Agani ka shkruar Haradinaj në Facebook.